Pas pushimeve të gjata dimërore, nxënësit në gjithë vendin janë rikthyer ditën e sotme shkollës. Mësimi do të vazhdojë i alternuar disa ditë në klasa dhe në disa ditë të tjera do të vazhdojë online. Në shkolla do të vijojë të respektojnë rregullat e vendosura nga Komiteti Teknik për distancimin fizik. Ditën e sotme do të nisë në Shqipëri vaksinimi i personave të parë anti-Covid-19. 1 janari i vitit 2021 do të jetë një ditë shumë e rëndësishme për vendin në rrugën për të dhënë fund betejës disa mujore me Covid-19. Kryeministri Edi Rama ka deklaruar se këtë tuza i ka dhuruar Shqipërisë një vend mik, por që nuk është i autorizuar që t'i japë emër. Ndërkohë ka deklaruar se do të bëjë edhe vetë vaksinën anti-Covid-19 për të vërtetuar që është e sigurt. Sot do të bëjnë vaksinën 50 punonjës së shëndetësisë, mes tyre shefja efektivit Najata Çomo, Tritan Kola dhe Pullum Pipero. E njëjta shifër parashikohet të bëhet edhe ditën e nesërme. Prioritet do të jenë 5000 personel mjekësor që punojnë në spitalet COVID-19. Theksojmë se vaksina është falas dhe jo me detyrim. Në 24 orët e fundit në vendin tonë ka rezultuar pozitiv 562 persona dhe për fat të keq 8 persona e kanë humbur betejën me COVID-19. Raste pozitive janë konfirmuar në këto bashki: 172 raste në Tiranë, 41 në Vlorë, 37 në Durrës, 25 në Shkodër, 21 raste në qytetin tonë Sarandës, 20 në Lushnjë, 19 në Kurbin, 18 në Kruj, 17 në Lezhë, 16 në Fier, Kamës, 15 në Kavaj, 14 në Berat, 12 në Dibër, 11 në Elbasan, 9 në Divjak, 7 në Mat, 6 në Delvin, Kukës, Uravajgore, Prenjas, Kuqov, Vor, 5 në Cerik, 4 në Pukli, Brash, Gjirokastër, Bulqiz, 3 në Has, Pogradec, Vaujdeje, Selenic, Patos, 2 raste në Mirdit, Rogozhin, Mallakastër, Përmet, Tepelen, Klos, Gramsh, 1 në Korç, Devol, Malsi e Madhe, Shijak, Skrapar dhe 1 rast në Libohov. Plagoset një iri në qytetin e Sarandës, dyshohet se pas një grindje banale me stërinsh, ka ngelur i plagosur me thik një 20 vjeçar, banori Sarandës. 20 vjeçari me inicialet RA është transportuar në urgjencën e spitalit Stefan Mekshi, i goditur me thik. Mësohet se iriu ka 4 goditje në pjesën e pasme dhe në duar. Grupi hetimor ka nisur hetimin për të zbardhur shkakun dhe autorin e kësaj, njoftimi i policisë. Për mediat bën me dije se në datën 10/2021, rreth orës 15:45, në Sarandë, pas një konflikti të çastit, është goditur me mjet prerës shtetasi RA, 20 vjeç, i cili është dërguar në spitalin nën kujdesin e mjekëve, jashtë rrezikut për jetën. Autori i ngjarjes dyshohet se është shtetasi me inicialet MB dhe shërbimet e policisë janë vënë në ndjekje të tij. Grupi hetimor ndodhet në vend ngjarje dhe po punon për zbardhjen e ngjarjes. Helikopteri i forcave të armatosura ka bërë ditën e sot me një ullje emergjente në stadiumin e qytetit të Sarandës. Helikopteri ka transportuar një të sëmur drejt spitalit Nën Tereza në Tiran. Mësohet se pacienti ka pësuar një atak kardiak dhe është thirrur me urgjencë helikopteri. Ardhja e helikopterit të forcave të armatosura lidhet me kushtet e motit, të cilat e kanë pamundësuar transportin e pacientit me helikopter të Ministrisë së Shëndetësisë dhe është dashur thirrja e helikopterit të forcave të armatosura. Le të ndjekim pamjet e filmuara nga operatori ynë Elvin Çukari.
Kryebashkiaku Adrian Gurmas ka qenë së bashku me ministren Anila Denaj për të parë nga afër situatën përgjatë rrjedhjes së lumenjve Kalaz dhe Bistric. Fal masave të marra gatishmërisë së strukturave përgjegjëse dhe prezencës së tyre të pandërprerë në teren, nuk ka pasur asnjë situatë problematike në territor përgjatë ditëve të fundit me rreshje të shtuara të shiut, shkruan në një postim në Facebook kryetari i Bashkisë Sarandë Adrian Gurma duke publikuar dhe foto. Dy vajza janë banoret më të reja që erdhën në jetë në martajtetin e Sarandës. Njëra është fëmijë e dytë në një familje nga Lukova që erdhën në jetë në orën 9:55 dhe fëmija e parë në një familje sarandojte që erdhën në jetë në orën 12:55. Të dyja lindjet ishin normale dhe me peshë normale. Nëna dhe vajzat gëzojnë shëndet të mirë. Thuhet edhe një njoftim për mediat nga martajteti i Sarandës. Sot është 75 vjetori i krijimit të Republikës Popullore të Shqipërisë, e cila u krijuar në 11 janar 1946, pavarësisht që bëmë më para në asamblen që bëmë votime. Tani, për shkak të pandemisë, ne do t'i përkujtojmë, por në qofë se nuk do t'ishin këto kushte, do t'i kishin për diçka më mallështore, sepse e meritonë. Tani, fjallën e rastit do të mbaj nën kryetari i Komitetit të Veteranve, shoku Ilirian Haxhi. Sot 75 vjetë më parë, më 11 janar 1946, nga Asambleja Kushtetuese e dan nga zgjedhjet e lira të byrjetorit 1925, e mbledhur në seancën e parë të kësaj, shpalli në Tiranë vendimin që Shqipëria të ishte Republika Parlamentare, mbi të cilin u krijua qeveria e parë demokratike me kryeministën e Veronjë. Shpalla e Shqipërisë Republikë ishte një nga evenimentet më të ndëshishme të vendit tonë, si në aspektin politik, ekonomi, diplomatik e social, që hapte rrugën për njohjen ndërkombëtare dhe antarësimin e organizatave botërore të rëndësishme të dalë nga lufta e bitë botërore. Ky akt i rëndësishëm historik ishte një kurrëzim sakrificës dhe i luftës së popullit tonë dhe i fitores së saj kund fashizmit italian, nazizmit gjerman dhe bashkëpunëtorëve të tjerë ballistë, zogjistë, legalistë në vendin tonë. Ki vendim historik kishte një kishte të cimentuar në temelet e tij gjakun e 28.000 dëshmorëve të luftës nacionale qytetare. Luftë dhe sakrifica e 70.000 partizanë dhe partizane, bijtë më të mirë të këtij polli, trim dhe lidhdashës. Ki akt historik i hapi rrugën dhe të hartimit të një pushtetute të re pas luftës së ditë botërore. Me shpalljen e vendit tonë Republikë Parlamentare, përfundimisht vendi jonë e mbyll kapitullin e rendit monarkist që ekzistonte në kohën e mbretit Zot dhe nda përfundimisht kapitullin e sundimit monarkik të vendit. Drejtimi, mbrojtja dhe pujizimi i vendit do ta mirte në duar klasa punëtore dhe shtatësia, e cila në atë kohë përbënte shumicën e popullsisë, por me një nivel të ulët zhvillimi ekonomik, kulturor dhe ekonomik. E herë të parë në vendin tonë u teksua dhe u punua me një aliancë të re të fortë klasë punëtore me shtatësinë, nga ana e detyrueshme të rinë të pushtetit. Pushtetit të ri politik, me krimin e qeverisë së re, filloi reformën agrare, shtetësimin e gjithë pasurive të huaja dhe të oligarkëve, dhe krijoi në kohë një shtresë të re politike. Hapat e para të Republikës Shqiptare ishte lufta kundër analfabetizmit të popullit në qytetin e Fshat, ku 90% e tyre ishte analfabet. Pjesëmarrja e popullit në qeverisje e vendit, përballimin për pjesëmarrja e tyre në gjitha krajinat, pa ide, pa ballin e djalë, ide e peje, sipas vendimeve të konferencës pesë, vendimeve të Kongresit, Kometit, ndrimin e Komitetit Antifashist Nacional Qytetar në Qeveri Demokratike, në Berat, dhe një sër vendimesh të tjera me karakter politik, ekonomik e social, që sollën që më 14 mars 1926 nga ki parlament të miratojt kushtetut të re e këti vëndi. Në këtë kuadër, undurmorë dhe një sër masa të re organizative dhe administrative për drejtimin e vëndit, pas luftës në organizimin e pushtetit. Vendor, reformat më të rëndësishme të fillimit ishin zëmësimi graduali i administratës së vjetër me administratën e re me kuadrë të rinj të dalë nga gjiri popullit. Krimi i bazës së re ekonomike dhe marrëdhënie të reja që krijoheshin në sektorin ekonomik, duke ruajtur një sër ligjesh, duke të ndjerë një sër ligjesh vendime dhe akte ligjore në përshtatje me ekonominë e re që po formohej në bashkëpunim të klasë punëtore me fshatësinë kooperativiste, po krijoi.
krimi sistemi të ri fiskal, tatimor dhe porçimi shtet bakar kontar dhe shtrija e gjithë e tiri në gjithë bëndin e Shqipëris, fujkizimi sektor të industris, bujqis, asimit, shëndesis dhe social këturor në përnjet pregatitje së kuadrove të reja dhe asimi të tiri në vazhdimësi të dan nga gjiri popullit në brënda dhe jashtë vendit. Këto është në disa nga reformat më kryesore që morën në hapat e para të qlirimit të bëndit, për të zbatuar që me krimi e Republikës në 11 janar 1926. Data 11 janar mbetet për popullin jon një datë pas datës 28-29-1924, si një nga datat historike të popullit tonë, luftë në tishe kulore për lirin e pavarësi. Kjo datë që korosëmi i luftës 5 vjeqare të popullit 39-24 nga Ushtria Nacional Qimtare dhe nga forcat partizane në luftë kundër forcat të rejë të ertë agregresive dhe bashkëpunëtorëve të fashizmit, që sot këta duan të esojnë dhe të harojnë duke qlezuar këtë datë historike në interes të tyre ideologjik që cilët përfaqësojnë një interes antikomtar e antipatriotik të sa shtrese që ka dalë sot. Për popullin tonë, 11 janari 1926 do të bëhet një datë lapidar në historinë e Shqipërisë dhe do të kuptohet çdo vit nga forcat progresiste shqiptare, pavarësisht nga çdo qeveri e çdo forcë politike që ka ardhur në pushtet, e ka hequr nga kalendari festave zyrtare, por koha është përpara dhe brezat që vijnë do të vërtetojnë rëndësinë historike të kësaj date për vendin tonë, për forcimin e jetës parlamentare në drejtimin e vendit tonë, duke çveshur nga kërkesat e panarrëveshme ideologjike, politike dhe emocionale të grupeve të ndryshme dhe të klasës politike që sot. Prandaj, me të drejtë, e kujtojmë këtë datë 11 janar 1926 si ditë të shpallëjes tonë si Republikë Parlamentare, si një ditë të shënuar historike në panteonin e historisë së popullit shqiptar, për liri, pavarësi dhe se progres. Lavdi 11 janari. Pas 10 muajsh nga nisja e pandemisë, është shkruar momenti që ka shënuar nisjen e vaksinimit në Shqipëri. Fushata nisi ditën e djeshme në orën 15:00 dhe e para që mori vaksinën ndaj COVID-19 ishte doktoresha Najada Çomo. Për të shuar çdo dyshim mbi sigurinë dhe efikasinë e vaksinës e bërë edhe kryeministri i vendit Edi Rama. Procesi ka vijuar dhe me mjekët e njohur të spitalit COVID-1, Pullum Pipero dhe Dritan Kalo. Vaksina do të jetë falas dhe ju e detyrueshme dhe për ata që nuk e bëjnë nuk do të ketë penalizime. Ministria e Shëndetësisë tha se prioritet do të jenë edhe të moshuarit mbi 70 vjeç. Në vijim pritet që në vendin tonë të mbrinë edhe 10.000 doza. Vaksinimi do të kryhet në stadiumin Air Albania në Tiranë në ambientet të cilës janë përshtatur për të kryer këtë proces. Por në Facebook ka reaguar dhe ish kryeministri Berisha, i cili akuzon për mungesë të transparencës. Asnjë problem. Mendoj që është një ditë fantastike për faktin se jemi shliruar nga një barë shumë e madhe, barra përgjegjësisë për të mos lejuar që shqiptarët mbeteshin në radhë. Diçka që duhet bërë si për çdo lloj vaksine tjetër, nuk shoh ndonjë gjë supersticioze. Vaksinimi që fillojmë sot është rezultati i parë i një prej kanaleve bilaterale me një vend bashkimit evropian, të cilin nuk jam i autorizuar ta bëjmë dije se cili vend është, dhe kjo për shkak të kërkesës së tyre vetë. Ndër grupet të cilët janë identifikuar si prioritar për të vaksinuar janë personat e moshuar dhe ato me probleme të shumta shëndetësore. Një tërmet i magnitudës 4.0 të shkallës Richter është regjistruar mëngjesin e sotëm rreth orës 8:30 të mëngjesit. Epiqendra e tërmetit ka qenë në Qeparo dhe thellësia 2 km. Lëkundjet e tërmetit janë ndier edhe në qytetin tonë të Sarandës. Deri më tani nuk raportohet për dëme. Dymëdhjetë janari është dita e themelimit të Partisë Demokratike Dega Saran. Për shkak të pandemisë, ditën e sotme në selinë e Partisë Demokratike në Saran shtruan një koktejl nga ora 11 deri në orën 14:00 për ta kujtuar këtë përvjetor jubilar, ashtu si e meriton dhe si na e do zemra të gjithëve. Shprehet në një intervistë për Saran Televizion, kryetari i Partisë Demokratike në Saran, Haris Mema. Bravo.
nacionale për të pasirë të investimit në dhe, për 30 vite është në kënari, unë jam në vitë patitore të gjithë dhe Sarandë, sot të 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 kanë parë Partinë Demokratike si një shpresë dhe dua të përcjellim një mesazh të madh. Jemi në një vit jubile, jemi në një vit elektoral, si vjet të gjithë duhet bëhemi bashkë për të shpërur të keqje të madhe që ka plagosur vendin, rilindjen e cila e ka marrë shpirtin, ka shkatruar ekonomin, ka shkatruar demokracinë dhe bën gjithçka për të kthyer tek etrit e tyre. Nuk mund t'i lëmë më. Duhet bëjmë gjithçka, duhet bëhemi bashkë, që 25 prilli të kthehet në një fest, të kthehet një fest për demokracinë, të kthehet demokracia në Shqipëri dhe të kthehet mirëqenia, ekonomia, të kthehet gjithçka që ka nevojë ky vend, të kthehet liria ajo që ne kemi ndërruar në vitet 90, të kthehet Shqipëria si gjithë Evropa. Nuk mund të pretendojmë më që duam ta bëjmë Shqipërinë si gjithë Evropa. Ne do ta bëjmë Shqipërinë si gjithë Evropa. Do ta bëjmë me Luzin Bashën kryeministër dhe Shqipëria do të marrë atë pozicion që i takon në gjithë botën perëndimore. Nuk mund të kthehemi më në lindje. Edhe një herë ju përshëndes dhe ju falenderoj për gjithë kontributin, kushdo që ka dhënë kontribut në këtë 30 vjeçar të Partisë Demokratike. Gëzuar, gëzuar të 30 vjetor. Me kryetarin e Bashkisë Sarandë, Adrian Gurma, ishim sot në portin e qytetit të Sarandës dhe në mjediset e doganës për të parë nga afër monitorimin e situatës, si dhe për të siguruar që në punë vijon normaliteti dhe shërbimi ofrohet pa ndërprerje. Në doganën e Sarandës po punohet edhe për të siguruar lëvizjet pas një kufizim. Vijojmë të jemi në gatishmëri të plotë të qytetarëve dhe bizneseve përmes institucioneve dhe shërbimeve. Shkruan në një postim Anela Denaj duke publikuar edhe fotografitë. Me zëvendësmendjen e bujqësisë Roland Criso dhe me përfaqësues të kompanisë spanjolle, një nga kompanitë lider në botë në fushën e akuakulturës, diskutuan mbi mundësinë e investimit në Sarandë në fushën e peshkimit, duke ndërthurur atë me atraksionin e veçantë turistik në llojin e vet. Mbështetje maksimale nga ana e pushtetit vendor për iniciatorët serioz të çdo fushate, që jo vetëm krijojnë mundësinë e punësimit, por edhe kontribuojnë në përmirësimin dhe konsolidimin e markës turistike të Sarandës. Shkruan në një postim në Facebook kryebashkiaku i Sarandës Adrian Gurma, duke publikuar edhe fotografit. Gëzuar 108 vjetorin e themelimit të policisë së shtetit, faleminderit e mirënjohje për çdo efektiv policie që ka kontribuar apo vazhdon të kontribuojë në sigurimin e rendit publik. Faleminderit policisë Zervin për punën e kryer në përballimin e sfidave të ndërshme përgjatë kësaj periudhe emergjencash. Urime dhe suksese të mëtejshme. Shkruani një postim në Facebook për bashkiakët e Zervinës Marinda Qilimit duke publikuar edhe fotografitë. Shërbimi i mirëmbajtjes së infrastrukturës së Bashkisë Finiq ka ndërhyrë këtë ditë për kullimin e ujrave të shiut dhe ujrave të tjera në rrugën kryesore të Finiqit. U hapën dhe u pastruan kanalet dhe u devijua uji që derdhej në trupin qendror të rrugës dhe u vendosën tuba për hyrjen e automjeteve në shtëpitë e ndërtuara përballë kishës së fshatit. Punimet do të vazhdojnë edhe në segmente të tjera derisa të sigurohen fondet e nevojshme për zgjerimin dhe sistemimin për fundimtar të kësaj rrugë kyç që lidhet me Finiqin Antik, por edhe me qytetin e Delvinës, shkruhet në një postim në Facebook në faqen e Bashkisë Finiq, duke publikuar dhe foto.
Me drejtuesin politik të qarku Vlorë Damian Gjiknuri si dhe deputetin e zonës Arshkati Hyseni organizuan një takim me anëtarët e shtabit qendror të Partisë Socialiste në Delvin në prag të fushatës elektorale, të sigurt përfitoren e mandatit të tretë që do të na krijojë mundësinë të përfundojmë suksesshëm punët e dhënësura si dhe të sigurojmë progres e një të ardhme edhe më të mirë për Delvinën dhe mbar Shqipërinë. Besim, punë, durim, Delvina nuk dalet. Shkruan një postim në Facebook kryebashkiake e Delvinës Marinda Qirimi duke publikuar edhe fotografitë nga ky takim. Saranda, kemi investuar më shumë se 30 vite të marrë së bashku në rrugë, shkolla, spitale, ujësjellës, energji, bujqësi dhe turizëm, po nuk bëjmë veti u, as menet e mirëqenda. Fuqia e zhvillimit buron nga fitoria e thellë në Sarandë, Vlorë dhe të gjithë Shqipërinë. Së bashku me Damian Gjiknurin, drejtuesin politik të qarkut, diskutuam me shtabin elektoral të Sarandës për objektivat në çdo qendër votimi dhe për qendrimin e punës dhe shërbimin ndaj njerëzve të zakonshëm në fshat dhe qytet. 10 mijë vota në këtë bashki do të jetë tregues i vlefshëm i reformave shtetëpërse dhe investimeve transformuese, shkruan një postim në Facebook deputeti i Sarandës Alket Hyseni duke publikuar edhe foto nga ky takim. Bashkia e Delvinës ka publikuar planin e përgjithshëm vendor të kësaj bashkie, ku treguen disa nga prioritetet të zhvillimit afatshkurtër. Një nga ato është e rekonstruksioni i rrugës hyrëse të Delvinës nga Saranda. Ky investim do të kryhet nga fondi shqiptar i zhvillimit. Punimet pritet të përfundojnë brenda një viti. Ky investim do të krijojë një lehtësi komunikimi me banorët të Delvinës për të pasur më shumë akses në shërbim dhe të rritur standardin e jetesës. Shkruaj edhe një postim në Facebook në faqen e bashkisë Delvin duke publikuar edhe fotografitë. Edhe në Delvinë është përkujtuar 30 vjetori i krijimit të degës së Partisë Demokratike. Kanë marrë pjesë drejtuesi politik i qarkut Zoti Leskaj dhe ish deputeti Ahmet Çorapaj. Lidhë shpreh këtë ditë jo vetëm si një ditë falënderimi dhe minjoje, por edhe një ditë bashkimi kundër çdo të keqe që cëndon interesin e Shqipërisë dhe shqiptarëve. Partia Demokratike do të vazhdojë të rritet, do të vazhdojë të forcohet, do të vazhdojë të ndalojë përparim mirëqenie një të armë të sigurt për të mirën e Shqipërisë dhe shqiptarëve. Zoti e bekof Shqipërinë dhe shqiptarët kudo ku janë. Është shprehur Hari Meri, kryetari i Partisë Demokratike në Delvinë.
Gjatë ditëve të fundit vendi ynë është vënë në vështirësi të mëdha për shkak të rreshtjeve të shumta të shiut dhe sipërfaqeve të konsiderueshme janë përmbytur, duke shkaktuar dëme të mëdha në infrastrukturë dhe bujqësi. As stadiumet e qyteteve të ndryshme të vendit nuk kanë kaluar pa pasoja. Disa prej tyre janë dëmtuar nga rreshtjet e shiut, çka ja ka bërë pothuajse të pamundur zhvillimin e ndeshjeve në top. Federata, duke parë këtë gjendje, njoftoi se është hyrë në afat të papërcaktuar rinisja e kategorisë së parë dhe të dytë. Klubet të njoftojnë në një moment të dytë për rinisjen e saj.